unë jam Eduarda Muslio, studente e fakultetit të infirmjerisë në Kolegjin AB. Dita ime nis me punë praktike në poliklinikën më të re në Kosovë, AMD. Puna ime praktike përfundon këtë. Tani është koha për pak pushim. Koha për ligjërata, ikim bash. Ndodh një aksident trafiku apo diçka e tillë. Në kuadër të fakultetit të infirmjerisë funksionon edhe zyra për karrierë dhe punësim. E sot unë kam vendosur që të informohem më shumë. Ju ofron kurse gjuhës gjermane pa pagesë. Ju jep mundësi për më punësu në institucione shëndetësore më prestigjioze në Gjermani. E kështu për mua, angazhimet e ditës së sotme përfundojnë këtë. Shëndet për të gjithë.